Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendutha, që teksa ka folur për ndërhyrjen e kryeministit të Kosovës Albin Kurti në zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut, ka thënë se ndërhyrja me kaq brutalitet shkon paralelisht me ndërhyrjen e Rusisë në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe në Maltë të Zi. Ndërhyrja me kaq brutalitet e Kurtit në zgjedhjet shkon paralelisht me ndërhyrjen e Rusisë në Bosnjë dhe Hercegovinë e Maltë të Zi. Ndërhyrja e Kurtit me vetdi apo pa vetdi është paralelisht në linjë të ndërhyrjes së Putin, tha Thaçi. Po ashtu tha që ka thënë se ndërhyrje e Kurtit në zgjedhjet në Republikën e Maqedonisë së Veriut mund të ketë qëllim edhe tërheqjen e vëmendjes nga Kosova, pasi sipas tij e presin vendime të vështira. Kurti po tenton që vëmendjen dhe fokusin ta zhvendosë diku tjetër. Çështja tjetër mund të jetë për shkak të raporteve të mira që ka pasur Ali Ahmeti me krahun e luftës në Kosovë, shtoi Thaçi. Ndër të tjera ai ka thënë se rezultati që kryeministri Kurti do të marrë në zgjedhjet e Maqedonisë së Veriut do të jetë më i dobët se ai që ka marrë në zgjedhjet parlamentare të Shqipërisë në vitin 2021, ku kandidatët e televizive vendosje kishin marrë një numër tetë të vogël të votave. Nuk e kam shqetësi minimal të rezultati. Rezultati i tij në Maqedoninë e Veriut do të jetë edhe më i keq se sa në Shqipëri. Të vetmin siklet që un kam është kjo që ai me veprimet e tilla, i vesh fajsi Kosovës, fajsi që nuk e ka Kosova.